Në këto momente të të bëjmë edhe një përmbledhje të të gjithë vaksinave që kanë ardhur në vendin tonë, por gjithashtu edhe një përmbledhje të situatës epidemiologike në Shqipëri, përsa i përket edhe shifrave të të prekurve me COVID-19, atyre që janë vaksinuar dhe gjithashtu edhe atyre që fatkesisht kanë humbur jetën nga kjo së mundi infektive. Të të filloj një me njëherë me grafiku në parë, që të regonë se cilat janë shifra dherë në datën 28 mars, ku është edhe dita e fundet që janë publikuar të dëna sajta kon situatës epidemiologike në vendin tonë. Dere në këto momente që prej fillimit të pandemis në Shqipëri janë kryer 551.307 testime në total dhe raste pozitive kanë rezultuar prej tyre 124.134 raste pozitive me Covid-19 nga të cilat të 89.456 për raste janë shëruar tashmë nga COVID-19 dhe mbeten aktive 32.468 raste në vendin tonë me COVID-19. Patkejtësisht kanë humbur jetën 2.210 persona nga kjo së mundi infektive. Ministria e Shëndecis bën gjithashtu me dje se dherë në këto momente janë në kryer rrët 78.000 vaksinime për personelin mjekësor, të moshuari dhe gjithashtu edhe për mësuesit pra për arsimtarët. Dhe në ditën e parë të vaksinimit të masiv që u shënua ditën e djeshme, janë kryer një mbëdhjet të 1487 vaksinime. Po cilat janë vaksinat apo lojet e vaksinave që kanë mëritur dhe në këto momente në vendin tonë. Filimisht kanë mëritur vaksina e Pfizer dhe BioNTech, disa doza nga një shtetë mik, që ende nuk dhjetë se cili është kështë shtetë mik, dhe më pas edhe nga kontrataj që kemi firmosur shteti shqiptar me uh, kompanin Pfizer. Dhe që dhe më pas kanë ardhur edhe një sasi vaksinash nga AstraZeneca, që kanë ardhur për mes mekanizmit COVAX, dhe më pas kanë bëritur një sasi nga Sputnik V dhe vakcina kineze Sinovac. Nëse do të kalojmë edhe të grafiku i radhës, për të reguar se e, sa doza kanë ardhur në ditë të caktuara në vendin tonë, duke për një përmledhje e kështu të të gjitha vaksinave që kanë ardhur në Shqipëri, që për i fillimit të ardhje së këture vaksinave në datë një mbëdhjet janar, ku kanë bëritur në Shqipëri 957 në doza të vaksinës Pfizer, si që theksova dhe moherët kanë ardhur pikërisht nga një shtetë mik, dhe më pas në datë një shkurt kanë ardhur edhe dozat e para nga marveshja e firmosur me kompani Pfizer dhe kjo shifër ka i qënë 1.170 vaksinën. Në datën 15 shkurt më pas kanë ardhur një tjetër sasi si doza është nga Pfizer, 7.020 doza, në datën 22 shkurt kanë ardhur në Shqipëri 8.190 doza nga kontrata me kompanin Pfizer sërish, dhe sërish nga kjo kompani dhe nga kjo kontrate firmosur me shtetit shqiptar dhe kompanis Pfizer, në datën 1 mars kanë bëritur në vendin ton 15.210 doza të kësaj vaksine. Më pas kemi edhe më e vaksinave të para, dozave të para të vaksinave, vaksinës AstraZeneca për mes mekanizmit COVAX në datën 12 mars. Në datën 15 mars, sërish kemi një sasi tjetër që vinë nga kompania Pfizer për mes marveshës e firmosur, 9.360 vakcina nga kjo kompani dhe në datën 22 mars do të mbërin edhe dozat e para të vaksinës ruse në vendin ton dhe do tjenë si një durat nga Emiratet e Bashkuara Arabe, një shifër kjo në 10.000 dozat të vaksinës Sputnik V, dhe në datën 25 mars kanë bëritur në Shqipëri gjithashtu dozat e para të vaksinës kineze Sinovac në sasin 192.000 dozat të kësaj vaksina. Nëse do të flasim se kush ka marrë vaksinat në në këto momente të të janë grupe që kanë marrë vaksinat në vendin tonë, Në datën 11 janar, me mbëritje e doza dhe para ka filluar me njëherë vaksinimi i mjekve dhe infermjerve të pak të në të atyre që ishë në vijën e parë të luftës me COVID-19 mbëdhjetë, Ndërkohë që në datën 16 shkurt ka filluar me të vaksinuar në parë me të moshuarve në shkodër, ka filluar kështu edhe vaksinimi i të moshuarve sërish me vaksinën Pfizer, pasi ishte e para dhe vetë në ato momente që ishte e pranishme në vendin tonë. Më pas, me ardhjen e dozave të AstraZeneca së as për mes mekanizmit COVAX, ka filluar vaksinimi edhe i mësuesve, i arsimtarve në vendin tonë, Dhe në datën, 28 marsi, që përmendëm edhe më herët, ka filluar vaksinimi masivi personave mbi 7-10 vjeqë, duke shënuar kështu edhe një shifër të largja ditës o djeshme të vaksinuarve në një ditë vetme në të gjithë vendin, janë këto të dhëna sa i përket edhe vaksinave që kanë bëritur dhe në këto momente në vendin tonë, por edhe se si janë shpërndar ato dhe tani që flasim në grup mosha të ndryshme, por gjithashtu edhe në grupe që janë cilësuar si të riskut dhe më urgjente për të vaksinuar. Motej dhe të shohim edhe se cila dhe të jene dhe vendimet e fundit edhe të Ministrisë të Shëndetsis, për këtë dhe të shkojnë vaksinat e tjera, pasi kemi një kontrat si Kryeministrit e Dirama me kompanin Sinovac që kanë ardhur këto vaksina nga Turqia, pra janë të produar aty për një milion vaksina.